الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دليل ما تدقوا ما الله عز وجل صلوات بقامية عليه الصلاة والسلام يمنى لجراتنا راض صبرا تكي سلطة بقامرة الله تعالى السلام dhe jemi duke folur rreth çështës së Ademit alayhis salam që do të mundohemi ta përmbyllmi realisht këtë ligjërat e pastaj nëse të kalojmë tek Nuhi alayhis salam si pejgamber i parë me shpalljen nga Allahu azza wa jall. Shejtani i mallkuar Iblisi alayhi lana do thotë nuk i ndërpreu çyçet e tij tek Ademi dhe Hava, normalisht me fjalë bukura, joshëse, premtime boshe, me këshilla, normalisht me vetëm qëllim që me i mashtru ata duke i josh dhe duke i thonë që nëse ngrëni këtë pemë dhe thot të të bëni të pavdekshëm dhe do të shioni pasaj vazhdimisht dhe thot mirësit ku jeni në gjenet. Edhe normalisht ata ranë prej e kurtheve të iblisit, u mashtruan, u joshën dhe filluan të i hajnë dhe thot frutet e pemës në fjalë dhe risa Allahu Azza wa Jall pra dhe thot gjatë ngrënjës se frutave trupet e tyre fillun të zbuloshin pjesët tush me trupit edhe pse e kishin të mbuluara më par dhe malisht pastaj kure pon se pëndodhin gjithë til filluan që të bojnë djetët e pemës në fjallë dhe të mbulojnë pjesët e trupit edhe normalisht u shfaq me këtë rast edhe dënimi i mos bindjes ndaj Allahut Azza wa Jall dhe Zotë Gjellewala i tha dhe thot në surën Araf Ademit alayhis salam dhe Havës tha, a nuk ju kisha ndaluar dhe thot të ngrëni pemën në fjalë, a nuk ju pa të thënë se shejtani i mallkuar është armik i juaj i hapur edhe armik i juaj i përvetuar. Si të qoftë, Zoti Xhelavala, pra me gjithat e pranoj pendimin e Ademit dhe Havës, i stimuloj ata që të penduhen për gabimin e bërë dhe për ndikimin negativ që e patën nga iblisi alayhi lane. Për të syje, Allahu Azza wa Jalla tha, fatalaqa Adamu min Rabbihi kelimatin fatab alayhi innahu huwa at-tawwab ar-rahim. Ademit Allahu Azza wa Jalla pra i mësoi disa fjalë se si të kërkonte falje nga Zoti Xhelalu ala. Kështu që Allahu Azza wa Jalla i pranoi pra pendimin Xhelalu ala nga sa ai është i cili i pranon pendimet e robëve të tij dhe është i mëshirshëm. Gjithashtu Allahu tregoj edhe fjalët e Ademit dhe Havës në surën Araf, se çka thanë këta pasi e ngrënën pemën dhe pasi e dëgjuan shejtanin dhe u joshën nga çyçet e tij, ata thanë qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ademi dhe Hava thanë o Zot jon, ne e kemi ngarkuar veten tonë me gjunahe, mëkate. Andaj, nëse ti ja Rabb nuk na fal dhe nuk na mëshiron, me të vërtetë do të jemi nga të humburit. Allahu Azza wa Jalla pra ja pranoi pendimin dyve, ja fshiu mëkatin që e bën dhe normalisht Zoti Xhelalu ala thotë i ndjorin nga xheneti për shkak se i kishte para lajmëruar Allahu Azza wa Jalla se nëse veprojnë kështu do thotë edhe hajnë këtë pemë të ndaluar do të ndirën nga xheneti dhe kjo është urtësia do thotë Allahu Azza wa Jalla se Allahu nuk e dënon askë pa e paralajmëru. O me konë muadhibin, hëtë në batha rasul, askë nëse kemi para denu, do thot pa i dërgu pejgamber, apo pa i dërgu argumentet të qarta, dhe normalisht, ma ju bedelu lë kaulu, le deje, o me në bidhëllem i labid, Allah thot nuk dëshon të une dispozitat dhe vendimi marë, mirë po një kësish nuk i bëj kërkuj padrësi, dhe Allahu e kështë vendos këtë leqë, dhe normalisht, i nëzori nga gjenjeti. Ka këtu çështje apo fjalë të ulemave se në çfarë gjeneti ka qenë, por si do qoftë, Allahu Zotë vendosi që do thotë ti nxjerr nga vendi ku ka vetëm mirësi. S'ka të keqë, s'ka gjithkota dhe i prun tokë. Edhe në tokë normalisht ka edhe të mira, ka edhe të këqija, ka edhe gëzim, ka edhe piklim, ka shlodhje, ka lodhje. Kështu është çështja e jetesës në tokë. Në xhenet nuk ka fjalë këqija, nuk ka thashë theme, nuk ka gjunohe dhe mëkate. Allahu Zotë ja bërë me di Ademit dhe Havës që ty dhe juve dhe pasardhësit e juaj do t'u sprovojmë. Dhe normalisht ai që bën, do thot punë të mira, përfundimin e ka në xhenetin e Allahut Azza wa Xhel, ndërsa ai i cili përgënjeshtron apo zbrapset tërësisht nga besimi, përfundimi do të jetë i tij, do thot i përhershëm, mjerim dhe do të jetë dënim, do thot i përjetshëm në xhenemin e Allahut Azza wa Xhel.
Allah subhanahu wa ta'ala pasi e nxorri Ademin alayhis salam dhe Havën nga xheneti dhe e prontok e paralajmëroi umetin e vet nga çyçet e shejtanit të mallkuar dhe tha ya bani adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzu anhumā libāsahumā liyurīhumā sawātihimā innahu yarākum huwa qabīluhum min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayātīna awliyā'a lil-ladhīna la yu'minūn. O bita Ademit, le të mos ju mashtroj juve asnjëherë djalli, shejtani i mallkuar, sikurse qyshin nxorri prindet tuaj nga xheneti Ademit dhe Havën, dhe ku është veshur rrobat për t'ju dukur vendet e turshme. Ai dhe thot dhe ushtria e tij ju sheh juve, por ju nuk i shihni ata. Ne kemi bërë shejtanët roje dhe miq të atyre që nuk besojnë Allahun azza wa jalla. Do thot, shejtanët na shohin neve nëse ne nuk i shohim ata. Dhe normalisht çdo kush që pranon me jetë, do thot sipas hapave të tyre, dënohet nga Allahu azza wa jalla. Dhe robën që shejtani realisht e hoqi nga prindërit tanë në xhenet, e zëvendësoi me një rob tjetër që mbulon në kurësin dhe përmes saj mund të arrijet bukuria jashme në këtë botë. Gjithashtu Allahu azza wa jalla i pajisi do thot bita Ademit me robë tjetër të begatshme. Ajo është roba e takvas dhe devotshmërisë, frikë respektin ndaj Zotit xhallahu ala. Walibasu taqwa dhalika khair. Dhe mbulesa e devotshmërisë është nga mbulesat më të mëdha. Ajo është normalisht roba apo mbulesa e zemrës dhe shpirtit, besimet, sinqeritetit, pendimet dhe zbukurimet me çdo moral të mirë dhe distancim nga çdo moral i keq dhe i lehtë. Mundesh me shërby, po vesh normal mos u bësh unzhur. Pastaj Ademi alayhis salam me Havën, kur Allahu zbriti në tokë, thot filluan jetë të re, dhe normalisht nga ta dashte Allahu azza wa jalla që të lindin fëmijë prej tyre që realisht do thot është Habili dhe Kabili, e pastaj prej tyre kanë ardhur edhe fëmijë të tjerë. Andaj Zoti xhallahu ala prej tyre kroi shumë meshkuj dhe femra, i shpëndau në tokë dhe i la pra të të shërgojnë një qetin për t'i parë pasaj se si do të veprojnë. A do të nështrohen apo do të rebelohen? A do të dëgjojnë Allahun azza wa jalla apo nuk do të dëgjojnë Zotin xhallahu ala? Mësimet dhe porosin nga historia e Ademit alayhis salam dhe Havës. Allahu azza wa jalla realisht këtë ngjarje thot ka bërë dallim për nga ngjarje tjera, histori tjera. Për shembull, rasti i Jusufit alayhis salam e ka cekën historinë e tij vetëm në surën Yusuf. Rasti i Luqman Hakimit e ka cekën vetëm në surën Luqman. Ndërsa rastin e Ademit alayhis salam, Havës dhe armiqsinë e tij me shejtanin e mallkuar e ka cekë Allahu azza wa jalla pothuajse në shumë sure në librin e tij xhallahu ala. Andaj kjo ngjarje do thot llogaritet në Islam për historive dhe ngjarjeve më të mëdha, do thot dhe normalisht edhe pejgamberi i Allahut azza wa jalla kanë folur për këtë ngjarje, edhe do thot librat e qiell që qiellor do thot të mëparshme deri në kohët e vona kanë treguar për realitetin e kësaj ngjarje. Edhe normalisht ka njerëz të cilët pastaj kanë ardhur edhe kanë dashur me mohu këtë realitet dhe këtë ngjarje, edhe pse është ngjarje reale. Ndërsa ideologjitë e gabume, do thot ka për atyre për shembull që kanë thënë që është e shpikur historia e Ademit me Havën, edhe kanë dashur me mohu një gjë të tillë, por kjo është larg realitetit, nga se historia e Ademit me Havën është histori e evidentuar në Kur'an, dhe në këtë libër nuk evidentohet asgjë vetëm ajo që është e vërtetë. Ne nuk na kusht soleke ne bëhum bil hak, ne tregojmë, Allahu ka thënë pejgamberin tregime për ata pejgamber dhe popull para teje, se janë tregime të hakë të vërteta, ahsanul qasas, janë tregime më të mira dhe më reale. Andaj çdo ideologji që ka është indoktrinuar dhe është dashur të futet dhe kanë pas qëllim të futin në mesin e muslimanëve për ta devijuar këtë realitet. Elhamdullah, ka dashur Allahu zot ka dështuar, nga se është për janë për hapur rrjetet sociale, shkrimi librave kështu me radhë për ta treguar realitetin. Dhe normalisht Allahu azza xal e tregoi do thot fjalën e vet kundër atyre që mohojnë gjithë dhe tha kur të dërguarët e tyre pra sulon argumente qarta, ata u mburrën me detyrinë që zotronin, por shumë shpejt i goditi pra dënimi Allahu azza xal për shkak të talljes që e bonin me pejgamberin e Zotit xhelle uala. Dhe normalisht ata do thot që kanë mohu janë grupet të cilat do thot nuk janë më marrë me to, nga se janë të shtur dhe grupet të devijuara. Normalisht për dobive tjera
Dhe ke mos dashur, mos gjatë është, nga kjo ngjarje mësojmë vlerën e dijes. Pasi do thot engjëve kur u bë e qartë pozita e Ademit alayhis salam dhe u bë e qartë për shkak dijes që ja dha Allahu azhajal, pranuan, do thot procesmërinë e krijimin e tij dhe se ai meriton të gjitha nderimet dhe respektet. Dhe kjo ne me kuptu që duhet kemi respekt posaçëm dhe nderim të posaçëm ndaj njerit të dijes. Dobija tjetër është atë që Allahu jep mirësinë e dijes, duhet ta pohoj këtë mirësi që Allahu Azza wa Jall pra do thotë ja ka dhuruar dikujt tjetër. Dhe këto e kanë shprehë edhe pejgamberët e Allahut dhe melekët. Për shembull melekët thonë: "Qalu subhaneke la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim." O Zot, na nuk kemi dije, qofsh i lavdruar, vetëm atë që ne kemi mësuar ti, me të vërtetë je i gjithditur dhe je i urtë. Pastaj pejgamberi i Allahut Umma Tawfiqi illa billah. Nuk ka, do thot, sukses përveç se me ndihmën e Allahut Azza wa Jall, përveç se me Allahun Azza wa Jall. Gjithashtu, wa qalu alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falëndrimi i qoftë Allahut Azza wa Jall që na udhëzoi në këtë çështje, na dha dije, na dha besim. Dhe ne nuk do të mund të udhëzoheshim dhe të bëheshim të ditur pa Allahun Azza wa Jall, që kjo nuk kupton që besimtari do thotë duhet të jetë mirënjohës vazhdimisht. Dhe këto begatitje të kërkoj Allahu Azza wa Jall, nga se o ma bikum min ni'metin fe min Allah, nuk ka të mirë që keni që nuk e keni nga Allahu Azza wa Jall, wa in ta'udhu ni'met Allahi la tuhsuha, edhe nëse përpiqeni me numëru begatitë e Zotit nuk keni mundësi me qit në numër. Andaj detyri është begati e madhe, dhe besimtari flet vetëm për gjërat që di dhe nuk flet për gjërat që s'di, dhe begatinë e dijes imanit ja dedikon Allahu Azza wa Jall dhe gjitha begatitë e tjera. Edhe bi radhas Allahu Azza wa Jall me këtë ngjarje, do thotë e bën mësim për neve për të tregu se zilia me një mallësia dhe lakmia jon vese të rrezikshme për individin, shoqërinë në përgjithësi. Iblisi alayhi lale për shkak të një mallësisë dhe zilis refuzoi me ira nëse është respekti Ademit alayhi salam, ndërsa lakmia e Ademit dhe bashkëshortës së tij e shtyu apo i shtyu ata që më provu pemën me ngrën frutën nga pema në fjalë, kinse për ta marrë përjetësin. Dhe normalisht ranë në këtë qeshe për shkak lakmis, mos ishe mshira Allahot Azza wa Jall, pra kishën përfunduar në shkatërim mirë, po mshira Azotit pra plëson mangësi dhe përmjeson gjërat që prishen dhe shpëton të mbyturit dhe e lartëson personen që karon poshtë. Gjithashtu, nga tregimi i Ademit dhe Havës mësojmë se njeriu kur bën gjuna, kur bën mëkat, duhet të nxitet drejt prindimit dhe pranimit të mëkatit që ka bërë dhe të shprehet pra sinqerisht nga zemra se o Zot, unë i kum po padrejtësive të stime me gjunohe, dhe nëse ti nuk më mëshiron dhe më fal, do të jem prej të shkatururve. Kjo është metodologjia kur besimtari bën mëkat, nga se është e pamundshme që të mos veprojë besimtari mëkat, dhe normalisht Allahu nuk e tregoi këtë rrëfim për asgjë tjetër, përveç se me marrë mësim edhe porosi besimtarët dhe njerëzit pas tyre. Do të jelle wala tregoi edhe betimin e shejtanit që e bëri para Allahut Azza wa Jall, kërkesën që t'i jap leje të jetojë deri sa të përfundojë kjo botë, dhe premtimin dhe betimin që ia dha Zoti që do të mundohem maksimalisht pra ta humbas çdo njeri, do thot pas këtij që pas këtij rasti. Dhe normalisht ne jemi mbetej me shejtanin mëkon, nga se është armik i përbetuar i joni, dhe duhet të armatohemi dhe të ruhemi nga, do thot, nga ky shejtan me iman të sinqertë, mbështetje në Allahun Azza wa Jall dhe do thotë me vepra të mira. Me këto tre armë kryesore na i përballojmë çështjet e tij dhe vezveset e shejtanit të mallkuar. Në këtë ndodhi normalisht ka argumente qarta për atë që dëshmojmë me ndjek metodologjinë e saktë e Elisuna ul Jamaa, nëse të pohojmë për Allahun Azza wa Jall, pra atë që vetë ai ka pohuar për veten e tij, emër dhe cilësitë e tij të larta, sepse s'ka dallim mes atributeve dhe çënjes së tij xhelalu ala dhe atributeve dhe veprimeve të tij. Dhe dobija fundit në këtë ngjarje, do thot, vërtetohet dhe pohohet ekzistenca e dy dhurave të Allahut Azza wa Xhel. Mirë po, normalisht cilësitë e Allahut Azza wa Xhel dhe do thot dëgjimi i tij, sytë e tij, veshët e tij, duart e tij, do thot dallojnë nga të krijesat, nga se Allahu nuk i ngjason askujt që të xhelle wala. Për ta syer në këtë ngjarje pohohet pra pohon dy duart të Allahut Azza wa Xhel dhe Zoti xhelle wala tha lima khalaqtu bi yadayhi. Pra e kom kriju Ademin me dy duart e mia. Allahu Azza wa Jall ka dy duar reale, dhe ashtu sikur se qenja e tij thot absolute nuk i ngjason asnjë krijesë që e ka kriju Allahu Azza wa Jall. Njëjtë është edhe
sifatet e Zotit Xhelavala nuk ngjasojnë me sifatet e krijesave, nga se të Allahut janë të përsosur, ndërsa të krijesave kanë mangësi. Pasaj ligjratën e ardhshme inshallah vazhdoj me Nuhun alayhis salam, babai i dytë i njerëzimit. Zotit e mëshirë, elhamdulillahi rabbil alamin.